Në Universitetin e Tetovës filloi afati i dytë për regjistrimin e studentëve të rinj për vitin akademik 2016-2017. Regjistrimi i studentëve të rinj në këtë afat zhvillohet në 13 fakultete të universitetit. Të gjithë kandidatët që nuk kanë mundur të regjistrojnë afatin e kaluar për arsye të ndryshme, mund të aplikojnë në të gjitha drejtimet e 13 fakulteteve të Universitetit të Tetovës, në të cilët ka vende të lira. Përgjithësi zyrës për arsimin e Universitetit të Tetovës Ibrahim Neziri, tasi interesimi i studentëve të rinj për të regjistruar në Universitetin e Tetovës në afatin e parë ka qenë mjaft i madh, por edhe në këtë afat është në të njëjtin nivel. Duke filluar nga sot më 30 gushtet deri më 2 shtator në universitetin tonë do të zhvillohet afati i dytë i regjistrimit për vitin akademik 2016-2017. Në afatin e parë ka pasur interesim të madh nga ana e kandidatëve për të regjistruar në universitetin tonë, por edhe në këtë afat vërehet interesimi i madh nga ana e kandidatëve, të cilët dëshirojnë që studimet e tyre të ndjekin në Universitetin e Tetovës. Ne besojmë se deri më 2 shtator gjatë ditëve në vazhdim interesimi aplikantëve do të jetë edhe më i madh. Në drejtimet në të cilët ka provime pranuese, kandidatët provimi do t'i nënshtrohen më 3 shtator, respektivisht ditën e shtunë, tha Ibrahim Neziri, përgjigjës i zyrës për arsim në Universitetin e Tetovës. Të gjithë interesuarit të cilët dëshirojnë që studimet e tyre të ndjekin në Universitetin e Tetovës, duhet i kenë të reguluara dokumentet për aplikim dhe regjistrim, si flet paraqitje, merret në hapësirat e universitetit, dëftesë origjinale nga shkollimi i mesëm, diplom për kryerjen e shkollës së mesme, certifikat nga libri amsi të lindurve, certifikat për nënshtetësi. Procesi i aplikimit për regjistrimin e studentëve të rinj do të zhvillohet deri më 2 shtator 2016. Nëse në këtë afat do të mbeten vende të lira në drejtime të ndryshme, Universiteti i Tetovës do të shpallë dhe afatin e tretë për regjistrim në ato vende.